Kujen youtubera, kujen gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jo meci, jena të lujqë të gëto apes me Hamzen, i thash se e ko marrë një modë mu bo polic, offline është, edhe tha pu kom qef me po, edhe që po shkojmë tash i kena deshta me bo live stream a heret, po nuk mboni, blokoj këtë diqka që ku janë stacionet policisë ti, arrest këtu, mi arrestu, dona me provu edhe këto që duhet me bo që tu burgi është, është ta burgi, këtu duhet me qu dikon, nuk di që shpunohet me këtë mod. Po shko këtu i kime afer. Ku? Që ku i kime? A po. Edhe, po shkojmë bashk, pe provojmë që të mod, mas pare duhet e di se duhet me shku në stacion policis, mu bo polic. Kur bohem polic, atëre munde me zgjidh kerin e policis, taman si polic munde mi... Dhe pas, Bugatti. Bugatti? Edhe policia, Bugatti. Aaa. A, qa i shkone. Sheriff Bona une. Që e kalt rejo si logo jote, veç se sështë logo jote. Këtë si logo jeme, veç se sështë logo jeme, a? A dhe i në rada, mos si pengot ta sheriffit se të denoj. Sheriffit, a? Po, sheriff. E sa denimi? Denimi, që ta shkëqyrim denoj njerëzit. 5 cent, a? Po do mure e kjo djarë. Ajde, eh! A, qire, qire, bosin. Muj mu bo... E, që o bo mërë lo? Që ta po bo na... A, du bo na femën? Jo. O... Qe, qështu qe? Bo i zi. Qe i pari aj që ke? Qështu, a? Qe që kjo po bo na? Muj mi ndruh këto? Që të kështë? Bezh me bezh, pa bezh, që sa ati aty? Qa ka tjetër, polis? O që të nga? Që qëta, qëta? Edhe pja qesim qëta? Random. Që është të që? U bo na polit? E kerin? Kerin? Zdip se sma, a që e kerin? A dhe Bugatti. Uuu, Hydra! Me Hydra muj me në zonë. Me që si civil du me dole, a? Jo, jo, ma, se... Po, po, civil, civil. Policës, me... Qëre kjo si në filim, qo? Si, shere, shif! Qe qëta? Qe qëta? Ekstra on. Nuk di qka jenë këto. Edhe u bënim polic. Shkova u vesha, hina në garaj e mora kjerin qe. Jao, oho, oho. Hajde qa shkova arestot ikon. Veq ma mu. Hajde një prikirin. Prit tash. Qe ku jenë polic. Tash nuk di a muj me fol me njerëzit. Edhe qysh duhet me fol me njerëzit. Qka jeni të bo ju? S'po fol me ta. Y pres. Dhe qka kam bën. Po i kështu. Në ketë kjerë. Ki plu ma. Që ku erdhen? Nuk di që shme marrë një punune. Y pres, ka kallëzo y preke. Ja, y medal. Po, aty me preki njerëzve, tha. Kjo është, mi a kontrolu targat dikujna. Për të këqyrim... Që që kjo që po graj ka keq? Ha, që kjo shumër kjo? Ja ka i. Dere ston. A e somër ja ka i dere ston? Nuk di që sh... Ha! Ha! Do në me njek tash. Njek ato, njek e. Që sh ja qitëm ato, zdija zveqa... Ka shka e i kuqi, që e ko? Ajde ta shko, provoj ma mundem mi bot diqka. Fol mëre. Spudi, spudi ku jenë pullat. Po e qiti, po pesha, po...
Ajde. Me tenk. Qysh ja futa pak para për me arrestu mëre? Po di sot ka dal. Që i thira polis tjere i? Po mëre. We've got an officer in need of assistance in Rancho. Në shkohet e qesh. Nuk di qysh. Atje o ka ndodhë diqka. Ta e kalti këtë. Po ndodhë po, po duhet me marrë urdhë atje. Po shko më. Nose. Ha, iki. Qaj gjithë. Kë po ik. Qik. Po duhet mu ku një kuq për me nëzone e. Ja, nuk jom ka di që është duhet me nëzone dikon. Del. Gjera altin. Qa me bo me altin, me vra, më nashkel kjo. Të ljasht. Hajde të mësohem, ka dalë dalë, duhet mu mësu qëtu. Report in Rancho. Ha, që? Diqka preka. Du të më shku me në zonë qëta shto. Që të skuqin. Të dhe... Që ku tuk o ka? Shkoni policia, në zeneni. Që ku i ranis ton tash. Që i kanë bloku krejt rrug. Iki qa je. Në shten shumë veta. Po, policia ose taj. Qaj e tu i, ku në zdi? Ka është qaj? Për ti dalë për para kësho. Hadi ta shtë jalëshoj une. Qysh duhet mi jalëshu, qëta? Unë si speciale. Jallë shumë! O ka shtynë mëre? Dhe. Altin zirë, kallë ata, shëtë ganin. Gjën! A më dëmi ka? E mëtëm. Qëfarë policie? Që? Ullu poshtë. Pse e konë djali keqë? Arrestoni njerin. Qëtë një kërë tonë? Qëto e arrestu me nëzunem qëto. Qështë e ko bloku? Hajni, deshti kapitenit pikë. Mësë mik mu? Shkojmë të tjetër kush. Deri sa t'ja marim dorën që ti modit. Ha! Qaj, del. Altin. Ja. Ej! Gjë. Pse po nga në mëre? Mosëm nga? Marë pëse mëjte. Kejt pëmë se e. Mo, s'ke mëjt. S'ka del gjak. O shkeni kja. Që zhlo me ndalë në i kjerë mja? Mja marë. Copy dispatch. Victor 13 is in the area. Aha, stopping, qëre? Aha, qa buë në mëre? Aaaa, e ndalla, që të me vetë për idea. Ate të arestojmë. Ate të arestojmë, ha, që, iki, hojni, iki, kapeni. O, shkini policin. A, e mësova, qësh, kuku.
Ma mbyti që kështë shleperi policit. Shpejt kini në kjerë. Oh, oh, oh. Rip. Qka u bo këtu? Rip. Qfar policie? Po shkojmë. Sa shëmsova që shme arrestu e. Ta shënarim na dikon rrugës. Aha, i thash me qu dur të nelte. Me njerën arrestu, hojnin. Hetë së në kjerë qëtu, shpejt. Hetë së ti drogirash, hetë së kjerë. Që është duhet mja qelë të ardhere me. Një. Më fu, fu. Hin. E sta qojnë burgë këto. Sukoni mirë. Sukoni mirë se... Edhe t'ikon mërë. E, për qojnë qëto në burgë njëre. Që e kjo dhe kirin atje. Me njëra arrestum. I dyshim për kokain. Qa i shkoj me doja e pejkiri qëta shi. Ja. Te a fut gasë. Ta shmë bashkë e mësum që ta pak me punu me ta miro. Zdija pju pëlqen që kjo moda, po t'pëlqen e më tha? Jo. Jo, a? Prejtë që më të e që zotni njëre. Sukoni mirë, ka vjen, ka pi drogë. Unë e deshta me t'lonë me boti një video me që si po t'is po t'pëlqejka. E, ti këm po, këm po, dhja e, dhja e, dhja e. Ku, so lërgë, burg e. Të në mere me që të shleperë. Që që ku ki burgë? Peqojnë që shtu qërë, që mu i me gro edhe me gjistik, unë të gro me të staturë. Që që jo? A, dhe me që, a rrës 2 muj dit dëna me jërë që ti na... Jo, një vjetë. A? A, dhe në burg? Mirëse edhe në shtepi. Dhe jashtë... Ajde. Dhe shotgunin. Dhe lë mëre? Ki shotgun, cire shotgunin. A. Ajde jashtë. Ajde jashtë se po të qesune. You can... Ajde. Oje, njekëm. Mërë me altin. Tap to set the suspect on the ground, hold to release them. Hadi, hec. Hec mas me, ej. Qa ashtu? Hec të me qut të vend, ishtu në polici, hec. Hajnë, kirjer limenka. Adin? Oho, hec që tu. Hajde. Dhe gjim një dhumë të keq. Që e dhumë atina. Aaaa. Ta është dhona me shti dika. Ku dhona me shti? Këtu është në atje drejtë që është. Për, që qëtu? Hajde, ec. Ec në qëli. Dhe më shali që është për të dirë. Poj. E arrestu njo. Si dire cimë. Skotët. Po shkojmë tash për... Për gjojmë edhe njo për arrestojmë ose diçka këshirë. Dhe zirin për në shkojmë. Haj. Në kushtoj pak koha që tu deri sojmë sumë që të sende për parën herë. Po... Qërë kjo pjaneci... Suspect. Christ's sake. Nalë se policia. Do na menzon qëta, duhet me ngajt pak menzon se koka i shpejt. Ma mos ma mytni. Ade, Qa ka bërë mërë kjo? Ty deshta me të arrestu. Police,
some hands up. Qëra kjo? A ty të arestova X-e e friti. X-e u përziva shtu. Hajde. Që që? Që e të bohme, e? Që ka hyr? Dhe shta me rastu? A din që të bëjme? Qëta, qëta, prit. A din fund, kur e arsojme dhe dy veta, ajde. Tja u bëjmë rip. Me hyrit. Ha? Prit, ta ves. Ami dokumentat. Gym caps me 60 boli vjetër. Qim që ka tjetër? Njëri. Të nga me ta shkruri dhe lima, që ka bëdo ti? Ti me autobusa së ka të rjeta, së ta shë gjenë radi e ty me të rëstu. Dhe më fundi ja u bojmë rrëp. I që voni. I vrajmë. Eve e lëshova. Ta shë ti. Ti se së... Ej! Iki! Hajde! E që është për qita? Ta vrajmë të shumë fund. Që bo bre, drallë tim bre, broj ton. Qini qiti. Ade, ade. Ja vjeli autobusin. Pse ti deshte mik, ma heret su drojshë, a? Aden që li. E cë që li. Ju mos këshyrë njej. Edhe në fund tja uvojmë rip, me ti. Rip tja uvojmë. E cë mas me. Nga, nga, nga. Qiki. Nga këtona, ja, ja. Ertë së nga pak dhejtë e burgi, që ashtu, nga. E jetu ngojt. Jena tu e mësu që të mod, edhe një video duhet me bo gjithë qyshme që të mod. Për në pelqen shumë, me arrestu njerëzit. Hajde, hajde, që shpejt me erë dhe ishtu. Hajde, hajde. Edhe rip tja obojnë ati me tyve. Qëfar ripi bre, shuj që ty? Haj bre. Shuj. Haj. A e të ashtim qëto qëtu? E të mbas me e. Qyrim është në qëlija i tjetëri. Që këtu e pas kanë qitë? Ja pas kanë dru qëlin. A mundem dytë mi qitë qëtu një vend. A dhe dhe të qëtu, dytë një vend, se mësë në zeni qëlija, e të? Që ashtu? Shkoj shoveri autobusit atje. Dhe në zënëm. I bonem dy arestime për këtë video edhe të nga dëna me bo me arestu diçka tjetër, video në tjetër. Ma mërë menje si u ka pëllqyq. Që kjo pjanetë, ja? Që të nga mi bo që ti? Do me thonë me e, veç mu afru. O, që që këtina, këtina. Që? E hongër kjo tjetëri. Ma gjipi, këtina. Ja mërë ty, ti duhet. Ikë ti, ty. Edhe pas ka pas leje me veti. Pse po jetë cullak ti, që rëso orë është. Ti zgudzon edhe plus ta kena shru dënimin, plus duhet për të arrestu. Arë, cullak ha? Cullak po endet në përqytate e. Ec, në qëli, ec, ti mos këshyrë se edhe ty vi me të arestu, ec nga, tri arestime, i bonim sot edhe e përfundum qëtë video, bashk me juve umësum qysh me punu me qëtë mod, gjithë qysh edhe Hamza e bon një video me qëtë mod të arestua, që apo di që apo du me bo kjo, po edhe na gjithë qysh e bojmë një video të i ndalë keret, të i vetë pra i dhja, edhe me shkru një tiket, du me thonë video në arshme, pritë një tiketat njerëzve, tja u shpërndo, sot i bonim arrestime, i hekim këdo njerëzit të këqi, pri rrugve, i shtinim në qeli, edhe këta, hade ma shpejt, o cëllak, mos mi iki mëre, iki, aja, sash mos u iki, hade, es në qeli që e kam hecë që shdo si si budol, Kërë dhe iki? Kërë mërë? A, kërë ka ikja që...
Kë kë ka i keqë? A përstin këta? Ha? Qështë? Deshte mi i ta? Oj, vetë të shku! Eta tje e. Eta që ta pruna e aronin, cëllak i kitë gacim qëtu. Këtu në e. Largo mëre prej rrugë aty. Largo, et ti qëri, flejq aty, nuk au të qita. Qa ashtu? Ikët jetash. E qita nuk që? Qështu që e... E qita në gjumë që to, nuk më digoj ke e kini po edhe vetë. Shukë me vendje si ju ka përqy që kjo video, mos arroni me bo share, like, koment edhe video në hershme, priteni të bot dënimin e përkere. Kena më knoqë. Shijem!